Më ndodh shpesh, gati çdo ditë, që nostalgjia më troket në shpirt. E pas çdo zileje të celularit, nënë, më duket sikur do të më flasësh ti. Shpirti i mamit, vishu, bën ftohtë, mos u lodh, kujdes për veten ki. Ndihem e mbrojtur e s'kam frikë, më transformon në fëmijë zëri yt. Nëna ime nuk mund të kthehet më, e ndihem e dobët, e vetme në botë. S'më përkëdhel dot në vështrim. Dashuria e saj s'mund të më shpëtojë. Ka ikur. Ka ikur, ka ikur pa kthim, askush në zemër s'ma zvendëson. E s'mund të ndajmë së toku një gëzim, as një dhimbje dhe as një pikë lot. Përjetoj gjithnjë ndjesi të çuditshme. Dridhem si gjethe vjeshte dhe pres, që pas çdo zileje të telefonit nënë, zëri yt më ledhatojë si fllad i lehtë.